e fusin në lojë, e nxjerrin, hapin 10 faqe, filani për kryeministër, edhe fap e dogjën filmin. Në qoftë se protesta do rrëmbehet, ne do thrasim protesta në emër të lëvizjes Adheu pastaj. Në qoftë se vazhdon popullore, le të vazhdoj popullore. Po ra mikrofonat në duart të njerëzve të infiltruar, të Ramës dhe të Berishës, aty përfundon protesta popullore dhe shndërrohet në protestë partijake. Do ta ngrejmë Shqipërinë në këmbë, nuk e lejmë më në duart. Zoti Osmani, kam dhe diçka të fundit, nëse mund të thoni, Greqia si hyri këtu në këtë mes? E kërkoi njëri? Pra kush e kërkoi apo u fut vetë? Greqia është alibia e Ramës dhe e Berishës. Dy lojtarë të Greqisë në Tiranë janë Rama dhe Berisha. Janë të dy ortak. Greqia është e shqetësuar që po humb lojtarët e saj në Tiranë. Greqia kontrollon Shqipërinë 80% ekonomi, biznes, jugun e Shqipërisë, reformën territoriale. Ti ke mendu në një ditë që Rama është kundër Fredi Belerit, kriminalit që vrau njerëzit në Peshkëpi. Rama është agenti më i madh i Athinës në Tiranë. E mori Fatos Nano nga urat e Parisit me thonjtë pa prerë, me urdhër të Asfalis e solli në Shqipëri, e ngreti në majën. Erdhi nga losha e Francës, erdhi në Tiranë, në krye të Shqipërisë. Edi Rama asnjë ditë nuk ka qenë anti-grek. Edi Rama është lauruar, është dekoruar me urdhrin e kalorësit të ortodoksisë nga kisha greke e Jeruzalemit e lidhur ngushësisht me linjat greke të Athinës. Alibia e Ramës se po sulmohem nga Greqia dhe nga grekët apo nga terroristët, nga talibanët, janë filmat e tij të fundit për të ndërtuar rrenën e shqiptarëve, rrenën e madhe të shqiptarëve që ky është patrioti që po sulmohet nga grekët. Grekët që kanë hyrë dhe kanë fol, kanë hyrë dhe kanë ndihmu Edi Ramën që të kërkojë dhe të shes shqiptarëve alibin se ai po sulmohet nga Greqia dhe nga Serbia, siç doli një Karagjoz tjetër mbrëmje televizioni Euronews, edhe i thot shqiptarëve që sheshi ishte mbushur me rus. Ne ishim rus aty. Ishin agentët e Rusisë në sheshta. Është një Karagjoz që del natë për natë ke televizionet e pushtetit. Brend nga Euronews-i ke Top Channel-i, e thret Vilda Duma, bën si ekspert, Spartak Ngjela Junior, dhe këta flasin, eksitojnë shqiptarët me gjoja teza amerikane, dhe ky doli mbram televizor, tha që aty kishte rus, në agent rus. Këta janë rusët vetë, këta janë Athina vetë, këta janë, flas për Athinën që është kundër Shqipërisë, nuk flas për Athinën që është populli thjesht, populli grek nuk është popull armiqësor. Janë qarqet shoviniste greke, ato të cilat po i vjen në ndihmë sot Ramës dhe Berishës, dy lojtarëve të tyre të fundit në Tiranë, të cilët janë shqetësuar se do të ikin dhe do të duhet të gjenë kanale të reja me lojtarë të ri që po vinë. Nuk i kanë ende kanalet, do të përpiqen, nuk po tentojnë tani t'i godasin ato kanale se kanë frikë mos janë të Amerikanëve, mos janë të Europianëve, mos janë të Gjermanëve. Dhe kanë frikë me godit tani. Greqia po sheh me shumë kujdes çfarë po ndodh, dhe në qoftë se Shqipëria vazhdon edhe për pak kohë nën drejtimin dhe në pushtetin e kastës 34 vjeçare, jugun e Shqipërisë ne do ta humbasim. Do të humbasim përveç detit jon, gazit edhe naftës në detin jon, të cilin Rama po ja fal Greqisë me Ferit Hoxhën, dhe ndërkohë që shet detin dhe gazin për Greqinë, shet portin e Durrësit dhe e kthen atë në një projekt nga porti më i madh i Ballkanit dhe pika strategjike e korridorit 8, e kthen nëpërmjet agjentës Belinda Balluku në një kuti shkrepseje për të dëmtuar strategjikisht pozicionin e Shqipërisë për llogari të kalendave greke dhe për llogari të forcimit të portit të Selanikut dhe të porteve të Greqisë, që t'jenë ato pikat strategjike në Ballkan
të cilat një pjesërisht po kontrollohen nga Kina dhe nga Moska. Edi Rama duhet ta stopojë së bëri lojën e tij të pisët, sepse është i zbuluar. Ne kemi miq në gjithë botën të cilët na njoftojnë me mënyrë milimetrike se çfarë po luhet dhe shohim atë që Rama ndoshta nuk e sheh as vet, sepse është i pavetëdijshëm në tradhtimin e tij ndaj këtij kombi dhe ndaj Shqipërisë. Ka premtuar se do ikin Surrel, se është mërzit se do iki të jetojnë Katun, nuk do shkosh në Katun, do shkosh para drejtësisë. Me pijame me Riga. Dhe i kujtoj edhe i herë Edi Ramës. Edi Rama, nuk je më i fortë se Bashar Asadi. Në pritje për të parë se çfarë do ndodhë sonte dhe në vazhdim, zoti Osmani, unë të falenderoj shumë për bisedën. Jam mirënjohës për kohën që gjetët për të folur edhe për shikuesit tanë për këtë çështje që tashmë shkryej fjalë dhe mbetet për të parë pra si do përfundoj. Të falenderoj shumë. Faleminderit ju, pas të fat Shqipënia jonë. Amin, faleminderit. Të përshëndes. Gjithë mirë. Faleminderit shumë. Mirupafshim. Respekt.